në këtë vend agresionin tregtar që Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina kanë apliku për 18 vjetë Kosovë, ka qenë 2 avdit para vendosis e taksis. Unë këmë zirë edhe të masës edhe 10%, edhe asaj 100%. Unë këmë zirë momentin kur kam shku në Ministrinë e Tregtisë, fali, një vendim, urdhëres me cilin i kam dalu që në teritorin Republikës e Kosovës të futen mallra e cilat Kosovës i referohen Kosova me të i, ose Kosova në mik, ose rezoluta një 244, e që për 18 vite, për 18 vite me radhë, kush do që e ka udhëheq, se cila qeveri që e ka udhëheq këtë vend, nga Serbia ato 400 milion dhe nga Bosnia ato 80 milion çdo vit ato mallra kanë hyrë në Kosovë me emërtime jo kushtetuese, do të thotë me emërtime fyse për vendin tonë, për Republikën tonë.